Po Edita, kam thënë 100 herë, nuk dua të lidhem me ty. Oh, Klodi, po ti mendoj një herë, ne punojmë të dy në të njëjtën firmë, a ka gjë më të mirë? Edi, jam menduar. Edhe? Nuk dua. Si ka mundësi? Re, ty ka që bukur duket vetja? Po, yll, nuk jam o Klodi. Lore fare. Të paktën të pim një kafe diku tjetër dhe do të them të gjithë. Edi, kafe jemi duke pirë edhe këtu. Pa. Nuk e çfarë të më thuash tjetër, 100 herë kam dëgjuar këtë histori. Po, nuk arrit do ta shpjegoj me fjalë atë që atë që ndiej për ty, ha? Po. Oj, di gjendë një strategji tjetër për të mbushur mendjen. O, oj, gjithmonë kështu ma bën ti, Klodi. Mirë ditë, Klodi, erdha të marr një vul për dietat. Ë? Do mpresësh pak sa misa pikë të kafën. Patjetër më shpirt të presë të rrezikës. Jo, më jo, pit këtu ti. Avash, avash, pi edhe një kafe. E kam thënë unë, të betoj, me je vajza me shkëllqyre që t'gjëndët këtu. Aj, është vajza, je vajzë për sëmbari, të betoj. është vajza e vetë, me o sami, të tjera t'janë gra. Ashtu është. Nuk ka alternativë. Jo, jo, edhe ti e djallë për sëmbari, të betoj, me. E ti. Sami, pi një kafe. Ja, me, ja, nuk ja, falemderit, ja, ja. Sili një konjak, sami, jot. Po, ja, me, që nuk është nevoja, pëse dhe që... Të thashëm, është djalë për sëmbari, është të betonë. Ore, ti e arron që e shofer? Edhe? Ke përgjësira, e shofer i shefit. Shdo dhe ndoste, po të bëjë ndojë një aksident? Pa ja, ma ja, nuk më ndodhë gjë mua, ja. Jo, ty e rjo, shefit, po themë. Atëherë për atë bisede? Qfar bisede? O, Sami, do vitë marrësh ato vullë ati? Pa ja, ma ja, kako, avash, avash, kako. Mirë, si të duash, i ka unë. Qfar shtrike, është kjo? Nuk e di pse më ka marrë nat shefi, ëh? Nuk e kuptoj fare. Po të betohem që ndonjë nga këto ditët do jap dorëheqjet. Ua, po nuk e pse e bën atë punë më Fredi? Vaj si thot më mirë, mos u ndje fare. Po ti nuk e ke idenë më i drita si më ka bërtitur. Ulërisë më të madhe edhe më thoshte se duhet të gjeja fonde shpërblimi patjetër. Po ku ti gjejmë në fondet e shpërblimit? Po edhe unë më i këtë i thash, po dëgjonte ai, ti je shefi financës, vrit veten gjej fondet, më thoshte. Ua, ku ti gjejmë në fondet të tjera? Mbase, unë nuk marrë vesh se llogaritare thjesht janë, po ama një gjë e di mirë, nuk ka fonde. E po hajde i thuaj ati, më bërtiste tjetër si kur të isha unë i degeneruar. Unë jam gjithë këtë burë, moj. Po ti, pse nuk ja ktheve ti? Isha gati duke ja kthyre, të betojmë. Ore, në fundë, unë do t'i them, ore, nuk ka fonde, nuk t'i gjej dot, edhe më vrit, më pushon nga pura, më... Fredi, nuk e pse bën veten tani. Do gjejmë do një rrugë zgjidhje tjetër. I gjejmë sa fonde, sa për tani. Po ku do t'i gjesh? Po i marim nga ndonjë vend tjetër dhe plotësojmë ato që do shefi, kaqësh. Po nuk e bëj dot, bëj, nuk e bëj dot, bëj drita. Pastaj si u gjet ka fonde kështu, tak fak si mësues. Të paktën duhet më kishte lajmëruar një javë përpara. Të lutem Fredi, mos bëj ndonjë marrëzi. Hajde tani se zgjidhim bashkë këtë punë. Jo, jo, jo. E kam vendosur. Nuk e duroj dot më këtë situatë. Unë do t'jap dorëheqjen. Unë do të Si je, shef? Erdha të marr një kafe. Hajde, pijeni këtu me ne, shef. Alfredo, unë nxitova pak më parë që të bërtita, por e ke parasysh më duhet patjetër fondi i shpërblimit. Shef Maxi nuk ka asnjë lloj problemi. Ne në fund fundit në punë jemi, edhe do përtasim. Kurse fondi është pothuajse gati, atë po bisedoja me Dritën. Apo jo Drita? Po, shef. Shumë mirë, atëherë filloni alokimin e fondit. A ka kohë, shef? Avash, avash. Po. Çfarë thua, moj Drita? Asgjë, shef. Ikim? Po çfarë thua, moj Drita? Po duhet shpejt, moj Drita. Ku ka kohë? Shpejt, ikim, shpejt, ikim, ikim. Sa mirë që të gjitha këtu Klea. Prap me vonesë? Shko, të lutem, mos e shno mungesën time se me zi unë ngrita nga gjumi. Po të them një sekret. Ha? Nuk të ka kërkuar asë një... Sa mirë! Shko, jam pa gjumë, prandaj edhe u vonova se ashtu kisha një punë. Çfarë puna? E, nuk besoj se do ta djosh. Dua, ma trego. Shko, se është historie gjatë, eh? Ska e që, avash, se mos kemi punë, ne? Këtë drejtë, mbrëm, në darkë. Si kalori. Fali, mund të pi dhe unë një kafe me ju, lutem? Po, pi. Hajde, mundi, hajde. Aman se mu bë koka dhalë tërë ditën në zyrë. Nuk e fajn fakt, je i vetëmi që punoj gjithë ditën. E, që di bërshesh? Po, pse unë që bëj çdo punë që m'japi nuk punoj unë, ha? Oh, ty mirë që të shojmë në njerë. Po, që kemi ndonjë të re? A ja, Viktori, po na tregon të një histori. Jo, ja, nuk kam kohë, ika. A vashë tori ku vete? Vashë, vashë. Jo, jeni të qëllëndrë, unë kam punë. Avash, një topio konjak. Ore, e pendeshjen brëm? Unë nuk shoh futbol. A... Po ti e pe atë filmin?
Unë nuk shoh filma. E di, por mendova se mos kishte ndodhur ndonjë çudi. Ke ndonjë për të më thënë? Jo. Atëherë do ma paguash të kafe? Jo. Rrogën do ta marr të paktën, zoti shefi financës? Ha? Të shoj. Habe, u shkoj atje. Zoti, shefi financës? Mbrëm, nga ora 12 e gjysëm, kur tak të shpjesa ju fikën dritat, nuk durova dot asnjë sekond se ishe... E kuptom, edhe i Brazile. Më mori e pasaj. Hajde, thot, se të mitëran për të fjetur. Nga të vijit, thashun. Shikom, tha mua, dere e jashme është e mbyllur, kështu që ti hyrë nga kangjëllat. Po pse pyesja unë, i shaqi në dezor. Nese, hipa mi kangjëlla. Edhe kur isha si për kangjëllave, mu në majt e kangjëll, tak, mu grisën pantalonat. Po kur të këtë filluar qeni të le, po me sa kishtë në kokë, kisha fritë mos zjoshin për një të asaj. Një qeni i zi, shu i madhë. Që të bëja? Isha një situata aq të keqe, edhe nuk mund të kthesha dot mbrapa. Kur, tak, u kujtova që në xhep në mbrapa të pantalonave, kisha dy salqiqe edhe një përzol. Nxorra dy salqishet, edhe hop, ja hodha qenit në cepin tjetër të oborrit. Qeni shkoj me vrap kapte, do përdo salqishet dhe unë tak, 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 me vrap u futër të dhoma e saj nga dritarja. Pasaj, pje e merë me mëndë betë se qëfar ndodhja të gjithë natë, se kuto. Kishe dy salqishet në cepin e pantalonave? Po, edhe një bërzol. Shkon të ke dashura dhe ke dy salqishet në cepin e pantalonave? Po, unë e dhja që ishte qeni, prandaj. Sa është data sot, Ori? 12. Jo, se për pak kujtova si ishte një prilli, jo për gjë. O, po pse çfarë ti kujton tani se un po të gënjej? Jo, un nuk kujtoj. Un e di që ti gënjen. Po jo, më se un nuk gënjej, maj. Ahu, mjaft me këtë histori. Au ti. Pa, Viktor. Pa. Nuk na i tregove atë historinë tënde. Nuk ke për ta besuar. Ta tregoj un. Ishte ora 3:30 e mëngjesit. Edhe e qëfar ka këtu për të mos u besu? Lea, me salqishe me bërdolla me vete tek shpia e të dashurës, po të lutem tani. Skema më e njohur e dashnorit, merë bërdolla me vete për të lmorë qenin. Jo, kjo është skema më e njohur e hajdutit. Edhe dashnori një loj hajduti është, e vjez zemra. Bëmë ke drejt, Lea, kështu është, ke shumë të drejt. Po ju? Punuar e ju, apo jo? Posh. A dhe shpetë në përzyra, shpetë. Po, shpit, po. Po ti? Unë sekretarë ju për jam shef. Pas ti e... Në të marrë dhe unë një kafe. Njeri jam dhe unë, lodhem dhe unë. Avash, avash, shef. Më që mandet me këtë shprajen, avash, avash. Do të androni apo si e keni halin? Dal nga dal, shef. Ik, në zhu, shpit. Ik. Ik, sa. A, piki. Tani do të qerasim. Maja, nuk është edhe. Llogaria në fakt për shpërblimet nuk na dilte, se ne nuk kemi fonde. Ashtu. Por me që shefi tha, është ua shefi. Oh, shef, nuk ju vum re fare. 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 Shumë mirë. Shumë mirë. Më falë, shef. Edhe fush futboli! Na e bët tani. Zgjidhni vetë dënimin që meritoni. Mirë pra, zgjidhni dënimin që do marri tjetri. Viktor, qëra dënimi t'japim edit? Nuk e di, shef, e kam shumë të vështirë. Vendose. Mirë, shef. Edi të bëj 5 pompa në tokë. Shumë mirë, 5 pompa. Faleminderit shumë, Viktor. Shtriu. 1, 2, 3, 4, 5, jafto. Jashtë. Edi, qëfar dënimi t'i japi mondit? Të griva. Nuk e di, shef, të bëj 5 pompa në tokë. Mos. Je njeri u më pa fantazi që kam njohur në botë. 5 pompa. 1, 2, 3, 4, 5.
Mjafto! Mondi, qëfar dënimi t'i japim Viktorit? Viktorit? Po më të e bani që ti dhëmbi dora Viktorit, t'ja fusi me sati haj e dit mund surat. Kjo nuk është dënim për Viktorin, shef! Se? Mua më përqen. Edhe mua. Gat? Përshma? Sa të dhëmbi dora Viktor? Gati. Ua, qëfar ke kështu ti? Jo, asgjë, Klodi, më ka piskuar një mushkonjë. Ti duke sikur ta ka futur njëri në shpull. Jo, shne, më ka piskuar, ishte një familje madhe, mushkonjë është... Gjigande, thuaj. Më falë, të betohem, nuk desha, të betohem. O, Viktor, më ka piskuar një familje madhe, mushkonjë është... A, pse, kështu i ke thënë Klodi ti? Po përse nuk i thënë që të ka kaluar një tren për sipër? Ore, do ma thoni dhe mua se qëfar ka ndodhur, apo? Viktori, më goditi, pak. Pse? Po ja në kapi Maxi duke luetur me top. Ndele të shopa. Wow, po ti e paske keqë, më. O, Viktor, më gjuhe edhe nga faqa tjetër. Jo, ti gjojni këtë, është e bukur shumë. Ishte njerë një policë. Mirë, një tjetër, ishte njerë një mbret. Ishte një qupë dhe do të ta martonte me djalin më të pashëm të vëndit. Edhe këtë edini, pa të rejtë qëfarë të në tjetër unë. Mos të vezgjë, mbulgoj. Po ishte njerë, le që dhe këtë edini u kotës. Zagota ke pjërë sot, osa mirë. Asë që të betonë, asë. O, po një të adhash unë mëgjes. Po mirë, ja një. Edhe një të adhash unë orën djetë, sami. Po mirë, ja u, dë, s'ka më. Po edhe unë të gjitha me gotë për para, mos sami. Ishte qaj, fred di. E po mirë, sa qaj ke pirë ti? Shtatë. Që përndohë? Që shkjo, zëlla ma hi? Pazarin i këtu? Edhe unë e di që ju e një për zyra, punoni ju. Ju rrini gjithë ditë në kafe. Shef, ora është të shtatë gjysëm, kam baruar ora rezultare. Kam baruar, dhe... Kam baruar ora rezultare. Po pëse nuk shkoni në për shpiju? Jo, po përre një. Ju keni gjithë ditën kërë rrini në kafe. Ju mbiu kafe në barkë. Unë s'kam pirë asë një kafe, shef.